Për kokina unë e bëj. Për kokina të dy e bëjmë këtë të duam. Të lutem, Lere. Mos ma prish këtë imazh që më ngeli këtu, mos u futi. Mbaje, mbaje. Të lutem. Ti e ma... Me më besoj, apo jo, ha? Unë e mbaj më ndonësaj mirë kodra. Këto pauzat mbaj për vete. Jo, jo. Ju besoj se mani menju. Se mërëm ishë, jo për jo. Që folim për regjistrat e që mungonim. Për regjistrat, që vindë zysha me regjistrat në nësjetu. Ate, personalin të ogit. E me ate, që hapë zysha ate, si që edhe goca e buskuqit, që hapë dhe regjistrin. Berset, e fut më berset. A, bravo. Qa deshja të theshja në ty me atë regjistrin? Qa të të deshja të theshja? Ti e mbaj një mënda të të mbrëmshme. E mbaj mënda. Ju e mbaj një mënda të të mbrëmshme, apo jo? Të gjithë e mbaj mënda, se mbrëmbi që të rëpase, nuk e në do të ka shpetë. Pra ti e mbaj mënda. Ta shis mbaj mënda që do e thoja unë. Po kështu është kur ha gjithë kohën, vjen një moment që i harron që do të thuash. Atere, regjistrat o regjistrat. Qa ka regjistrat? Kjera bje, kam pamit i një regjistri. Ka regjistrë në Tiran? Gentian Zenele është përjashtuar për arsye mungesash. Se ka bërë 64.000 mungesa. 20% duke së shdijë dhe është përjashtuar. E kanë përjashtuar. Pak më poshtë, Gentian Zenele me urdhër verbal kthehet në shkollë. Qëfar është urdhër verbal? Jo, verbal. Verbal. Alo, drejtoresha? Nga një telefonat që u bëri nga sekretari minje, kuptova. Se ky është verbali. Po. Se thojnë latinët verba vola, scripta rimanum. Më falë, në fjallë a fluturon të shkrimin betër. Por një nëzënës të rëndon dhe një shkollë ka dërnyrë... A të sedim në e kujtë është në zënës? Më falë. Unë i kam rajtur privacy në zënësit. Por një nëzënës si të gjithë në zënësit dhe ka ndërhyrë deri sekretarë e ministrës? Po, ku që sekretarë e ministrit? Këte të të zbulim nesër, nesër, jë më ljarë se nesër. Ndi që pak planet që përjashtohet shkolla Shkolla e mesme Alex Buda, përjashtuar për plotësimin e numrit të mungesave pa arsye. Shënim, nxënësi rikthehet me urdhër verbal nga këshilltari i ministrisë. Shiko shkresën numër 138, data 16/6/2014, si dhe protokollin e mbledhjes së drejtorisë së shkollës, datë 10/6/2014, drejtore Valdete Bujupi. Më falë! Më falë, më falëni! Ma, ja, ja, pa, që kem gabuar! Që kem gabuar! Ku je gabuar? Nuk është sekretari mërë! Êshtë këshiltari ministrit! Më falë, sekretari! Jo, jo! Se ta shumë kja, sekretare! Sekretari, shi funën ti! Se shi regullin ti! Më falë gjë! Të lutëm regjia dhe njerë, tja kujtoj dhe njerë! Unë që kam gjelë për 20%, më fut e mikë daja, ky fusë ka këshiltari në ministrit? Dilo! Rikthehet me urdhër verbal nga këshiltari i ministrisë. Shiko shkresën numër 138, data 16/6/2014, si dhe protokollin e mbledhjes së drejtorisë së shkollës, datë 10/6/2014, drejtore Valdete Bujupi. Faleminderit, pra, këshilltari ministres, të shikush ministris, ministrës, ministrës është atje, dhe të dhe pak, ministrës të rës. Ministrës. Ministrës. Mund t'je dhe ministrës. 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 Pra, kush është kjo ministre që ka një këshiltar që ka ndërryrë kënë drejtoresha për të kthehet një nëzënë që ka bërë 20% dhe mungesave? O, zotë sa i fisumje. Këshiltari! Ore, kush është kjo djali ta bëj shok në Facebook këtë në nësujti mu? Kjo që e ga nona, kjo të hapë ka rrugët e jetës. Nese, orë quna. Iqe, iqe, në galohë që a thunë. Orë quna, në qovë se i zoti me marë dhe tendera, më shkruaj Gentian Zenele në Facebook. Oke, bravo. Kjo që e ga bërë zonë shanë. Më dhe i tendër në rrugë në gjësë. Dhe i mbashkë. U sigurisht në nona. Bravo, falitet. Kjo që e ka nona. Ate e gjësë, dhe ndaj me gjëtë, më shkruaj mua, më shkruaj mua, se i mirë kodra që a thunë Facebook. A shëfë si ndam 50-50, 70, këtë 30 unë, halal të Këshiltari i ministres. Po kur që... Sa ministre femra kemi në qeveri Rama dhe mërgjale? Titi, kemi një të arsimit, dy të kulturës, tre të kësa inovacionit, integrimi 4. Qa kemi tjera ministre më, ha? Sa do të thushti unë prap dy do në zirë. Oke, pra ka sekretar, ku shë shë këshiltari? Kur djali që ju bëf... Po mosu mera me djali zë më që mëndë. Kur djali që ju bëf dita 1000, arrinë për një provim, për një shutë fusi... Këshiltari me një në gjimnaz. Po ku qkojnë universitet, këtë do fusi mikë kë. Me urdhër verbal nga kryeministri. Atë morë që atë kejër, respekte. Alto bello biondo, si e kaj? Alto bruto e kativo. Alto bruto e kativo. Në dhe në mirë dhe përshëndetje. Në dhe në dhe shëndetje. Unë do të zbuloj se qmonë, po se zbulova.
këshilltari i ministrit. Djalosh, mund të shkruash dhe vajzat në Facebook, se zgjedhje është kjo puna. Okej. Okay. Gati. Ti thrasi vajzat, po. Flonza,